Për të përjetësuar lidhjen sublime me tokën e tij, ai e gdhendi atë në emrin e tij, Idris Basha i Novosejt. Edhe kur bota përreth i dha lamtumirën, ai ishte veshur me flamurin kuqezi. Ceremonia për Idris Bashën e Novosejës u zhvillua në logon jam shqiptar, në kishën Abbey de la Combre, në Bruxelles. Bashkëshortja dhe bashkëluftëtarja ideve, Kimete Basha, përcjell mesazhin e Idris Bashës për shqiptarët. Ishte shumë modest si burë. E thotë, jo, detyrën tonë, duhet me bo detyrën tonë, jemi qindra e qindra shqiptarë, bashkë, shtonë një kush me bo diçka, bojmë diçka të madhe. Le devoir e aussi. Për babain tim, porta e shtëpis rinte hapur për të gjithë, ai rinte në dispozicion të të tjerve, i dëgjonte, u jep të kurajo dhe i ndihmonte. Mua më duke që ai e tepronte, por për babin tim kjo ishte të jesh shqiptar. Idrizi u detyrua të braktisë Shqipërinë pa mbushur 10 vjeç, por nuk e braktisi për asnjë moment çështjen shqiptare. Ai solli kënë një mesazh të paqes, të mirëkuptimit. Një mesazh që akoma vlen sot që ne ta dëgjojmë dhe ta ndjekim. Në atë gjendje që jemi sot në Shqipëri, domethënë që të gjithë e dinë se sa të ashpër kemi luftën politike dhe përballjen. Ai u angazhua si publicist i nivelit të lartë në mbrojtje të çështjes së Kosovës dhe denoncimin e regjimit komunist në Shqipëri. Shkroi mbi 200 shkrime në gazeta prestigjioze europiane si Le Monde dhe La Libre Belgique. Idrizi është i vetmi, mund të themi që ka arritur të botoj mbi 200 shkrime në shtypin më të njohur të Evropës. Kur ne s'dinim gjë se çfarë thuaj për Shqipërinë në Evropë, për gjatë komunizmit. Ka shkruar për pushtimin, për ka denoncuar krimet serbe në Kosovë, këndon për një kohë gjatë ka qenë zëri më i artikuluar i çështjes kombëtare. Idrizi ishte në krye të shumë manifestimeve dhe protestave që zhvilluan emigrantët politik shqiptar kundër represionit komunist në Shqipëri dhe represionit serb në Kosovë. Vizionin e tij për një Shqipëri të lirë euroatlantike, Idrizi e zhvilloi përmes krijimit të organizatës Shqiptari i Lirë në 1990-ën, e para që mbështeti lëvizjen studentore dhe Partinë Demokratike. Ai ishte një nga të ftuarit e nderit në kuvendin e parë të Partisë Demokratike në 1991-shin në emër të emigracionit politik. Atë dhe u inë sot, mate e përse kur do herë ka nevoj për gjithë bitë e bjatë e ti. Solucioni nuk mundet me qenë në egzodin masiv. Populli inë duhet të gëzohet e të lumnohet në trojet veta. Idris Basha ishte frekuentues i hershëm i rrethëve politike dhe mediatike të Brukselit dhe të Parisit. Ai u vu në shërbim të vlerave të lirisë dhe demokracisë në Shqipëri dhe Kosovë deri në vdekje.